Rreth orës 9:15 jemi njoftuar se në rrugën që lidh fshatin Tren Devoll me aksin rrugor Korçë-Kapsiç, kanë dalë nga rruga dhe janë rrëzuar në kanal mjeti furgon tip Benz dhe mjeti tip Audi me drejtues shtetasin QQ banues të fshatin Barç Korçë. Për pasoj kanë marrë lëndime të lehta 4 pasagjerë të mjeti tip Audi, konkretisht shtetasit MH, SHM, KH dhe GSH, të cilët u dërguan për mjekim në spitalin e Bilishtit. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave të aksidentit.